Nga jugu i detit Egjeu dhe rreth 200 km në juglindje të kontinentit të Greqisë, ndodhet ishulli më i madh i një arkipelagu ishuj të vegjël rrethor, i cili është mbetja e një shpërthimi vulkanik të ndodhur rreth 3000 vite më parë. Santorini, i njohur ndryshe me emrin Thera ose Thira, është një ndër ishujt më të bukur e më të vizituar njëkohësisht në Greqi. I cilësuar si ishull magjik, Santorini ofron pamje panoramike të plazheve të zeza dhe të kuqe, si dhe perëndimit mbreslënës të diellit. Një vend përallor i cili me destinacionet perfekte tërheq shumë vizitor, sidomos gjatë sezonit veror. E veçanta e këtij ishulli është se ai lidhet me shumë ishuj të tjerë të arkipelagut, gjë e cila ju jep mundësi vizitorve që të kalojnë nga një ishull në tjetrin. Santorini njihet edhe si vend antik, ku nëse gërmon pak në të, mund të zbulosh gjëra të rëndësishme. Brenda këtij ishulli ndodhet Santorini Akrotiri, i cili është një qytet antik, që u varros rreth 3000 vite më parë me shpërthimin vulkanik, por arkeologët vazhdojnë kërkimet edhe në ditët e sotme për të zbuluar mbi antikitetin e këtij vendi. Gjithsesi, nëse do të shikoni rreth këtij vendi, akoma janë të dukshme muret antike qysh në kohët e hershme. Thera antike është një tjetër qytet antik i Santorinit, që ndodhet mbi majën e malit më të lartë, mbi Kamari, i cili ofron një peisazh të bukur të vendit. Në këtë vend gjenden fushat e futbollit, basketbollit, volejbollit, që është frytëzohen nga njerëzit që pëlqejnë sportet. Pa dyshim që në Santorini nuk mungojnë hotelet dhe apartamentet e përshtatshme për çdo buxhet, si dhe performancat muzikore të cilat interpretohen nga këngëtarët dhe muzikantë ndërkombëtar gjatë muajit gusht dhe shtator, të cilët janë dhe muajt më të frekuentuar nga turistët.